tjetër timin. Sot e kam nisur ditën bukur, e kam pushim, kjo është një gjë shumë e rëndësishme, sepse në momentin që e ke pushim, nis dita bukur, fle mjaftueshëm dhe i merr gjërat me ngedhe me Terezi. Si që thash, sot ka që e kam pushim, vendosa që të xhiroj, sepse na pret një ditë e gjatë, kemi shumë bashkëpunime për të treguar dhe prandaj thash po i bëj video në mëngjes, sepse kohën e kemi dhe shumë të bukur, siç duket, është diell, por është shumë ftohtë. Jashtë ka ngrirë, është 2 gradë për momentin, sepse ka qenë me minus gjithë natën dhe sot do qëndroj po ashtu gjithë ditën deri në 2 gradë. Këtë ka Gjermania. Në dimër mund të jetë koha diell, por grada rri konstante, si mund ta thuash, gjithë ditën. Dhe është shumë ftohtë, por nëse vishemi trash është më se okay. Kjo javë ka qenë një javë intensive, si gjithmonë, kam qenë në punë dhe kjo ishte java e fundit e punës. Nga që javës tjetër fillojmë shkollën, e mbaruam pjesën e praktikës që ishte 3 javë dhe do filloj shkolla, do jetë po ashtu një javë e ngarkuar, sepse siç e kam përmendur dhe në videot e tjera, ky është viti i fundit, është viti i tretë dhe kemi shumë tema mësimore që janë shumë të vështira, sepse po përgatitemi për provimin dhe prandaj do jetë intensive me provime, me parapërgatitje, por doja dalim. Okej, kthehemi përsëri tek tema. Unë kam bërë 2 bashkëpunime, do me thënë kam bërë më shumë, por 2 bashkëpunime që kam bërë kohët e fundit më kanë ardhur dhe është kjo pakoja këtu. Jam 2 pakosh, pjesa lart është dhe kjo këtu. Dhe në këtë video do ju a tregoj të gjitha me detaje, sepse sot kam vendosur që të xhiroj dhe për në Instagram, mbasi duhet të bëj disa reelsa për këto bashkëpunimet që më kanë ardhur dhe thash, okay, po i tregoj njëkohësisht dhe në YouTube që mos të lodhem dhe mos të filmoj 2 herë. Dua të ndaj dhe diçka të rëndësishme me ju. Para 4 ditësh mua më bllokua Instagrami dhe ishte një tmerr, po e them për mua. Isha duke lundruar në internet, normalisht ishte ora 10 e darkës dhe po shikoja video, po bëja reelsa gati për javën dhe në një moment më del diçka në ekran dhe më thotë që duhet të konfirmoni Instagramin tuaj te ky numri i telefonit. Ndërkohë, ai numri i telefonit që unë kisha hap Instagramin ishte një numër që unë kam pasur, është një numër shqiptar dhe kam pasur para 5 vitesh, le të themi, kur kam qenë në Shqipëri. Dhe nga ai moment nuk e kisha më numrin, sepse nuk më duaj, mbasi kam ndëruar 2-3 numra dhe plus tani kam numër gjerman dhe okej, thash, u stresova për momentin aq shumë sepse po provoja mundësi të tjera, të paktën po provoja që ta hapja me adresën e emailit, por nuk po funksiononte. Vetmja mundësi që më tregonte ishte që të zgjidhja këta 2 numrat që unë nuk i kisha, që ishin numra që unë isha regjistruar në momentin që kam hapur Instagramin në 2019, mos gaboj, dhe kanë kaluar 6 vite. Nuk e di, kam provuar aq shumë atë natë, ditën tjetër isha turni paradites dhe deri në orën 12:01 të natës jam marrë me Instagramin, por nuk po e hapja dot. Ishte si një bombë për mua, as vetë nuk e kuptova pse duhet të ndodhte dhe pikërisht në këtë moment. Edhe ishte diçka që s'më kishte ndodhur kurrë më parë. Fillova të pyesja njerëzit që merren me Instagram apo që kanë vite që merren me rrjetet sociale, siç e thash. Po më thoshin që jo, nuk e dim, nuk na ka ndodhur ndonjëherë, përveç se një gocë, ajo më ndihmoi pak, me thënë të drejtën, më tha që më ka ndodhur dhe mua, duhet të dërgosh një video verifikimi me email, që ata ta verifikojnë që jeti ky personi në momentin që nuk e numrin dhe ata ta rikthejnë përsëri faqen. Por prap nuk isha e qetë, po prisja, po provoja, dhe nuk mundesha që të dërgoja një video verifikimi pasi metoda vetme ishte vetëm me numër telefoni. Kaloi një ditë, mbasi erdha nga puna ditën tjetër, pra po provoja, po shkruaja njerëzve pafund që çfarë të bëj, më ka ndodhur kjo gjë. Më thoshin që nuk ka zgjidhje tjetër, përveç se nëse nuk e ke numrin e telefonit dhe nëse nuk ta pranon verifikimin me video, atëherë nuk ka asnjë metodë tjetër.
Isha shumë e mërzitur sepse jo për faktin që do më mbyllë Instagram, por për faktin që te arkivat e Instagramit, domethënë fotot që kam në arkiv janë nga 2019 dhe deri më sot, dhe ato foto nuk i kam diku tjetër, sepse i kam ruajtur vetëm në Instagram. Dhe po thosha, le të më hapet Instagrami një moment vetëm sa të shkarkoj të gjitha fotot, videot që kam që nga viti 2019, sepse janë kujtime shumë të bukura dhe do të humbisnin për gjithmonë dhe nuk do i kisha më. Okej, dita e tretë, e njëjta gjë, prap nuk po më aprovonte videon me verifikimin me video që unë të dërgoja fytyrën time që ata ta besonin që isha unë ky person që e kisha këtë account. U bëra e durueshme, nuk kisha çfarë të bëja tjetër, dhe pse isha e mërzitur, po lexoja, po kërkoja, po pyesja ChatGPT-n, ka qenë mund të them një nga bisedat më të gjata që mund të kem bërë me ChatGPT në lidhje me hapjen e llogarisë së Instagramit. Por nuk kisha zgjidhje tjetër. Dhe po merresha që mbas se zhbllokoja numrin që kisha në Shqipëri, kam telefonuar një kushëri që jeton atje dhe po i thosha të lutem shko tek Vodafone dhe ajo është në punë, është e zë normale, por shkoj dhe pyeti për numrin që unë kisha hapur Instagramin para 6 vitesh. Ata thanë që po, mund të arrimarrësh numrin, por duhet të jetë vetë personi. Ky është një problem tjetër, sepse unë nuk mund të shkoja në Shqipëri, tani nuk kam pushime dhe ishte kosto e madhe, si mund ta thuash, të shkosh vetëm, kosto e lartë, të shkosh vetëm për të marrë një numër telefoni. Sepse te ky numri telefoni do të vinte një kod që unë me këtë kodin mund të hapja përsëri Instagramin. Pastaj po kërkoja, por pyesja për mënyra të tjera dhe mënyrë tjetër më kontaktova me Vodafonin dhe ata më thanë që e vetmja mënyrë është nëse ju nuk do paraqiteni personalisht me kartë identifikimi, pasaport apo çfarë do lloj gjëje, duhet të bëni një prokur në rrugë ligjore. Dhe kjo të merrte shumë punë dhe kohë. Sidomos këtu në Gjermani, sepse duhet të gjejë një noter, duhet të shkoje, të bëj një prokur në emër të personit që do të rrishte numrin në Shqipëri. Nuk e di çfarë të them, ishte një stres më vete. Stres, se po e them në Gjermani stres. Dhe më në fund kaluan 3 ditë, ditën e 4, e provova edhe një herë se thash, okay. Në këtë moment më pranon verifikimin me video dhe isha një moment e shtangur, çfarë po ndodh, dhe ndërkohë po merrja verifikimin, po bëja një video sepse është vetë programi që të thotë bëj një video 5 sekonda që ata ta verifikojnë që je ti, dhe e dërgova. Në momentin që e dërgova, nuk po merrja përgjigje. Po shikoja tek emailet, po shikoja te spam, mos më kishte ardhur emaili dhe nuk shfaqet tek pjesa kryesore e emaileve. Po pyesja ChatGPT sa zgjat që ata të kthejnë përgjigje. Ishte vërtet, isha në një moment shumë të vështirë dhe isha shumë e stresuar. Dhe ata nuk po më kthenin, normalisht mund të kthenin deri në 1 dhe 2 ditë pune, thoshte ChatGPT-ja. Nuk më kthyen dhe një darkë po thash, ta provoj edhe një herë që të futem, ndërkohë kisha hapur një Instagram tjetër. Thash, po e hap një të ri sepse nuk e di nëse do më kthehet apo jo Instagrami vjetër. Dhe në momentin që kam hapur Instagramin tjetër, thash ta provoj edhe një herë akauntin e vjetër. Në momentin që u regjistrova, ishte po ashtu ora 10 e darkës, mos gaboj, ishim në krevat. Dhe kur e pash në një moment mu hap profili dhe unë që isha nuk po e besoja, ndërkohë po ikja, po e aktualizoja, do me thënë që ta shikoja nëse ishte vërtet apo nuk më besonin syt. Dhe në momentin që po e shikoj, po funksiononte, e provova, i dërgova një mesazh burrit, i thash shikoj pak se erdhi apo më është rikthyer faqja vërtet apo është diçka që unë s'po e besoja. Po thatë është rikthyer sepse mesazhi i erdhi në sekond. Nuk e di kam ulëritur, se më vjen për të sheshur tani, jam ngritur nga krevati dhe nuk po e besoja, isha vërtet aq e lumtur që më rikthye faqja. O Zot, thash më në fund, sepse mbas aq shumë streseve, mbas aq shumë kërkesave, telefonatave dhe mesazhe me persona të tjerë për të rimarrë faqen, erdhi. Ditën tjetër më vjen
email dhe më thotë që ju duhet brenda 24 orëve që të ndryshoni passwordin që ne ta besojmë që jeni ju personi, po ashtu bëra dhe më në fund e riktheva faqen. Tani jam pak më e qetë sepse nuk isha nerva të bëja asgjë, as të xhiroja, as të filloja prapë nga e para. Thash nëse nuk më rikthehet faqja, do kem shumë të vështirë që të filloj prapë me xhirime apo me video, sepse atje ishte gjithçka që unë kisha dhe plus kisha bërë shumë bashkëpunime dhe do ishte diçka e pa kuptim nëse unë nuk do I postoja dhe do të thoja, duhet u shpjegoja edhe një herë që më është bllokuar faqja dhe ndihesha shumë në faj. Por në momentin që më erdhi faqja, thash më në fund, faleminderit Zot, edhe do vazhdoj me bashkëpunimet dhe këtu doja të dilja edhe sot, siç u tregova pakon që më kanë ardhur, duhet të bëj video sot dhe t'i postoj në ditët në vijim, sepse janë kushtet e bashkëpunimit. Tani, po ju tregoj pakon e parë, unë e hapa sigurisht, më erdhi dje pas dite dhe e hapa, ishte në këtë qesen këtu. Dhe janë dy palë syze, nga marka Aolia, janë 4 palë më falë, syze nga marka Aolia, po I hapim së bashku. Marka Aolia është një markë gjermane dhe ka syze optike, po ashtu dhe syze dielli. Unë kam zgjedhur 3 syze optike plus një palë syze dielli. Po filloj me syzet e para, kjo është paketimi. Normalisht, si çdo paketimi syzeve, me markën për kace. Kjo është shumë e butë që mos të dëmtoj syzet. Unë I kam hapur sigurisht, sepse këto ishin të mbështjella dhe këtu nga anët, por këto janë syzet e para, po I vendosim. Këtu pak reflekton drita me thënë të drejtën, nuk e di se si duken, por janë vërtet të qarta, si mund ta thuash, nuk janë me numër, janë syze shqetësuese optike që mund t'i përdorni kur përdorni kompjuter apo dhe kur lexoni libra. Këto janë qese që ishin për mbrojtjen e syzeve. Këto janë syzet e para, si ju duket. Vazhdoj me pjesën tjetër, sepse kemi 4 të tilla, në modele të ndryshme, sigurisht. Kjo është e para, tani marrim të dytën. Dhe këtu kemi po ashtu të tjera syze optike, janë këtu. Vinë në një ngjyrë kafe të errët. Kjo pjesa e skeletit, por nga ndriçimi ndoshta nuk duket dhe aq mirë. Këto janë syzet e dyta. Nuk e di nëse më shkojnë, por ndriçimi e bën pak që mos të duket dhe aq mirë, domethënë ngjyra dhe efekti që japin, por ka një shikim të qartë, xhami është I pastër dhe nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh nga momenti që ti I heq, janë sikur rje pa syze. Këto janë po ashtu optike dhe mund t'i përdorni për të lexuar, siç e thash, apo për të parë film, nuk e di, janë syze qetësuese, mund t'i përdorni për çfarë të doni. Dhe nuk ka një numër dhe mund t'i përdor kushdo. Flas për njerëzit që nuk kanë probleme, sepse për personat që kanë syze me numër, atëherë do duhet të konsultohen me okulistin, sepse nuk mund t'i marrin pa rekomandim, sepse mund të dëmtojnë më shumë syrin. Po për persona si puna ime, për shembull, që nuk përdorin syze apo nuk kanë probleme me shikimin, mundet t'i përdorin. Këto janë të tjerat, këto janë syzet numër 3 optike dhe pastaj vijnë syzet e diellit. Unë kam zgjedhur këtë modelin këtu. Kjo vjen si roze ëmbël skeleti dhe janë këtu. Mbasi ti kem provuar të gjitha, më shkruani në komente cilat janë të preferuara tuaja. Më pëlqejnë këto dhe ato që ishin përpara këtyre dhe të zeza, domethënë të gjitha më pëlqejnë. Sepse më rrin mirë edhe I kam zgjedhur vetë fundja. Pastaj po vim tek pjesa e fundit e paketimit dhe janë këtu. Nuk isha një palë në format të tillë, janë syze dielli. Janë shumë të mira sepse kanë këtë pjesën këtu që mbyllet dhe është shumë praktike, shikojeni pak.
Këta i mbyll kështu dhe bëhen kështu të vogla. Nuk I kisha një palë syze të tilla që mund I vendosësh kudo në xhep, por gjithmonë me kujdes I hapim dhe po I vendosim. Këto kam pak efektin të errët, sepse normalisht janë syze dielli dhe duhet ta kenë këtë efektin kundra diellit që mos të verbojnë syt. Kështu duken anësore. Dhe këto ishin syzet nga marka Olja. Kodin do t'ua vendos në description, aty keni 15-20% ulje për të bërë dhe ju syzet tuaja optike apo syze dielli çfarë ju dëshironi. Okej, kjo ishte pakoja e parë. Vazhdoj me pakon e radhës. Është kjo këtu, kjo është një pako shumë e madhe. Kjo është një pako me rroba, ndërsa markën do t'ua vendos këtu lart, diku në ekran. Ndërkohë po I hapim së bashku. Është kjo pakoja e parë, kjo janë një palë pantallona shtëpi apo palestre mund ta themi. I zgjodha mbasi në palestër mund të t'i veshësh dhe tuta, sepse gjithmonë me streq është pak e bezdisshme dhe kur ke tuta të lira më pëlqen më shumë të vishe me të lirshme në palestër apo dhe në shtëpi. Janë këto. Këto më kujtojnë fëmijërinë, sepse kur isha e vogël mbaja shpesh si këto pantallona që ishin këtu të hapura me kopsa dhe të lirshme, e vishnin në shkollë në atë kohë. Janë këtu, materiali është I mirë, nuk është ndonjë material që mund të thuash nuk bën, duket që si poliester dhe janë të holla, janë më shumë për në vjesht dhe pranverë, sepse në dimër ndoshta mund të jetë pak ftohtë për të dalë jashtë, ndërsa për shtëpi mund t'i veshim në çdo kohë. Këto ishin të parat, do I vendos prapë në shese, sepse duhet I hap përsëri për videot në Instagram, por po I sistemojmë. Kemi këtë pakon e dytë, kjo është një pullover. Kjo është material shumë I butë, nuk e di nëse mund të dallohet. Është shumë e trash. Vjen me këto zemra dhe është kështu, unë bëj vesh, me që është kështu e hapur. Dhe duket kështu. Nuk e di jam fiksuar këto kohët e fundit me këto zemrat dhe me këtë ngjyrën bezh, kafe, më pëlqen shumë. Ka këtë pjesën këtu poshtë që mund të mblidhet, si të mbledhur mund ta thuash, elastik. Edhe mund ta veshësh dhe me këtë bluzën kështu poshtë, xhupin lart dhe është okay. Kjo është bluza e dytë, më pëlqen shumë dhe është fiks për tani në dimër, sepse është shumë e trash. Okej, vazhdoj me pakon tjetër. Unë kam marrë pothuajse vetëm bluza, vetëm ato tuta dhe një par xhinse nga kjo marka. Dhe sepse bluzat përdoren më shpesh, xhinse kam shumë dhe është kjo tjetra, siç e thash, jam fiksuar me zemra dhe kam marrë 3 bluze me zemra. Është shumë e bukur dhe shumë e butë. Nuk kam se ua përshkruaj këtë butësinë, sepse nëse nuk e prekni ta shikoni, në video nuk dallohet aq shumë. Është me këtë ngjyrën jeshile dhe ngjyrën bezh dhe të kuqe kombinuar tani për festa, do jetë bukur me një palë xhinse apo nuk e di se si mund ta kombinoj, do ngelet për t'u parë në Instagram. Është kjo në masën X e kam marrë. Më pëlqeu shumë, nuk e di se si ju duket juve. Mund të më shkruani në koment se si ju duken. Kjo ishte bluza pullovra numër 3. Vazhdojmë me një bluzë në xhaket, nuk e di si mund të them. Kjo vjen bashkë me ripin. Okej, këtë duhet ta vesh që ta shikoni, sepse kështu nuk dallohet mirë. Është si punë xhakete, por ose bluzë, nuk e di çfarë mund t'i them, është shumë e bukur sepse vjen në një model si xhaket. Vjen kështu, nuk e di nëse duket, me këtë prerje dhe mund t'i vendosim edhe ripin. Ka ripin për katës që mos të hapet, ta mbajmë të mbyllur. Okej, është kështu. S'po e lidh tani që të provojmë dhe të tjera. Okej. Kjo ishte bluza e katërt.
do provojmë dhe të tjerat nëse do jenë kështu të hapura. Okej, vazhdojmë me tjetrën. Okej, kjo është bluza e pulovra e fundit. Dhe kjo është me zemra. I kam marrë të gjitha me zemra dhe me këto ngjyrat e hapura. Është kjo këtu. Është një bluzë e hapur, shumë e bukur. Më pëlqen, e thjesht, mund ta veshësh në shkollë, në shtëpi, mund ta veshësh kudo. Me një bluzë të bardhë poshtë, kanatiere të bardha apo të zezë, me një par xhinse dhe duket kështu. Duket nga mbrapa. Dhe tani për këto festa do jetë shumë bukur, sepse përshtatet me ngjyra e kuqe, bezh, me atmosferën festive. Dhe ngjyra e fundit janë të xhinset. Po i hapim të bashku. Tek masa e xhinseve gjithmonë kam vështirësi, por kur i provova më rrinin fiks. Kisha zgjedhur masën e dur. Ishin masa X, por më rrinin fiks, sepse çdo markë, çdo dyqan, si mund ta thuash, ka prerjet e veta dhe këto më rrinin fiks. Po fiks, le të themi. Kështu duken nga mbrapa. Janë të gjata dhe vijnë pak të gjera nga fundi. Po tregoj më nga afër. Këto ishin dhe blerit nga kjo firma, që do ua lë, siç e thash, emrin diku këtu në ekran. Më pëlqyen, jam e kënaqur dhe mezi po pres që të bëj bashkëpunim sërish me këtë faqe. Këto ishin 2 bashkëpunimet e radhës. Javën e kaluar ju kam treguar tek video që bëra me bashkëpunimin e kaluar me markën Cider. Më kishte ngelur një produkt pa ardhur dhe doja t'ju tregoja në këtë video sepse më erdhi pak më vonë. Është kjo këtu. Është një pullover, ndoshta ju mund ta keni parë edhe në Instagram, por personat që nuk e kanë parë, po them t'ju tregoj edhe këtu. Është kjo pullovra, është material fantastik, është material pambuk dhe vjen në këtë prerje kështu të gjerë dhe krahët dhe të ngushtë tek pjesa e kyçit. Është pak e hapur, por ka këtë pjesën si shall, mund ta themi, si jak. Dhe vjen kështu. Është shumë e bukur, po ja tregoj edhe pak më nga afër. Vjen me këto kopsat dhe është kjo materiali i shumë i butë. Ka një ngjyrë si bezh të errët, është shumë e bukur dhe është shumë e ngrohtë. Kjo ishte bluza që më erdhi pak me vonesë nga marka Cider. Mund të jeni një sy nëse keni interes, sepse tani për Black Friday ka deri në 70% ulje, plus dhe për festat e Krishtlindjeve do të kenë përsëri ulje. Këtu ishin dhe bashkëpunimet që më kanë ardhur deri tani, sepse kam bërë shumë të tjera, por do presim derisa të na vinë dhe do shihemi përsëri në videot e tjera. Goca, edhe një herë jemi këtu së bashku, doa t'ju tregoj outfitin se çfarë do vesh për sot. Sapo kam mbaruar me video xhirimet për në Instagram, për në YouTube po filmoj akoma. Dhe më morën rreth 3 orë kohë të gjitha, sepse ishin shumë për të bërë dhe për të filmuar, por dita nuk kam mbaruar akoma. Kemi orën 1 mos gaboj tani dhe do shkoj në qytet, sepse nga që është Black Friday të shikoj mos gjej ndonjë gjë. Më pas kam për të bërë shpenzat, kam për të shkuar në palestër, kam për të gatuar kur të vi dhe më pas në orën 7 kemi një meeting, po themi, për të mësuar, sepse nga që kemi provim javës tjetër. Ishte dita e mbushur plot. Tani xhinset do mbaj këto që kam veshur. Ishin nga marka që ju tregova në YouTube pak më përpara, ja si rrin veshur. Edhe t'i kombinoj po ashtu me një bluzë të kësaj marke, që është kjo këtu që u tregova. Do ja tregoj se si rri dhe veshur. Dhe veshim të çorapet e bukura, sepse është shumë ftohtë, jashtë është 2 gradë akoma dhe duhet të vishem i trash. Po i vesh edhe por i kthehem sërish. Duket e gjithë veshja për atlete. Kam vendosur të marr këto sepse nga që dua të jem rehat, nuk dua të vesh çizme apo diçka tjetër, nga që do lëviz shumë, edhe po vesh këto.
marrim këtë palton e zezë. Kjo është shumë e ngrohtë. Kam marrë push nga shalli që do vendosim. Kështu duket. Sepse këto rrobat e zeza marrin gjithmonë push. Edhe kjo është super. Kushton €1. Dhe unë e përdor gjithmonë tek rrobat e zeza sepse sado t'i ruash prap marrin push. Okej, ndoshta tani duket më mirë. Okej. Shallin, sepse siç e thash, është shumë ftohtë jashtë dhe do mundohem vendos tek këtë shalli. Ky shalli pas ka akoma aromën e parfumit. Nuk i ka ikur. Okej. Si fillim kështu, sepse gjithmonë shallit t'ia gjejmë një metodë tjetër për të vendosur, sepse bie apo nuk qëndron. Dhe mungojnë syzet dhe parfumi dhe çanta. Për syze do marrim këto nga Aulia, që sapo na kanë ardhur. Janë këtu. Flokët vendosa t'i kapa sepse kur është shumë ftohtë, më elektrizohen, sado që i kam shtrirë. Por thash, ok, më mirë po i lë të kapura, sepse nuk më bezdisin shumë. Kohët e fundit dhe pse kam qindra çanta, vendos të marrë të madhen, sepse edhe kur më duhet të blej diçka, e vendos direkt në çantë dhe nuk më duhet që të merrem me qese nëpër duar, sepse është dhe shumë ftohtë që mos t'i mbajmë duart jashtë, t'i mbajmë në xhep. Parfum po vendos të nga Sol de Janeiro, sepse është shumë e mirë. Dhe kjo është veshja totale, si ju duket. Atletet. Dorashkat i kam këtu në çantë nëse do jetë aq ftohtë dhe do t'i vendos nëse do ndjej ftohtë. Sepse do ikim me makinë, por gjithsesi kur del jashtë është shumë ftohtë. Ju uroj një fundjavë të bukur dhe shpresoj që t'ja kaloni mirë dhe do shihemi në videon e radhës. Faleminderit që më ndiqni.